jam Dr. Genti Antoshkezi, neurokirurg, asistent profesor në Thomas Jefferson University në Philadelphia. U largova nga Shqipëria në 2003 për të vazhduar specializimin dhe trajnimin në neurokirurgji në Paris. Gjatë qëndrimit në Paris, u ekspozova ndaj mjekësisë moderne franceze, por pata mundësinë të vizitoja Shtetet e Bashkuara dhe një nga spitalet me emër në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është spitali ku unë sot punoj, Thomas Jefferson University. Gjatë atyre 10 ditëve u mahnita nga mënyra se si mjekët amerikan punonin dhe trajnonin neurokirurgët e rinj. Pas mbarimit specializimit, pata dy alternativa. Alternativa e parë ishte të kthehesha në Shqipëri, ku diheshin problemet e mjekësisë shqiptare në atë kohë, dhe alternativa e dytë ishte të vazhdoja ëndrrën amerikane për të patur një trajnim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky dukej si një mision i pamundur, sidomos për degën e neurokirurgjisë, dhe mbaj mend atëherë shumë miq dhe shok e koleg, madje e quajtën si një ikje drejt punëve të rëndomta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, madje dëgjoja komente të tilla si do përfundosh në pizza. Pa dyshim që nuk ishte e lehtë, ardhja në Amerikë kishte vështirësitë e veta. Më kujtohet që ishte e vështirë të merrej një intervistë. Konkuroja me aplikantë dhe studentë nga shkollat më të mira të Amerikës dhe mbaj mend episode të tilla ku unë shkoja për një intervistë dhe gjeja veten i rrethuar nga vetëm student amerikan dhe isha i vetmi i huaj atje. Madje ndonjëherë shikoja emrin tim të shkruar gabim në tagun apo emrin e universitetit ku unë nga vija, Universiteti i Tiranës. Fillimi ishte shumë i vështirë. Kuptohet, ishte një kulturë tjetër, një përshtatje me gjuhën, por gjithsesi më duhej që të rifilloja çdo gjë nga e para. Pasi mbrita në Shtetet e Bashkuara, gjë e parë ishte ekuivalentimi i diplomës. U deshën disa vite që unë t'jepja provimet dhe të merja licencën apo ekuivalentimin e diplomës. Pas këtij hapi, hapi i dytë ishte të gjeja një pozicion për të vazhduar specializimin në mënyrë që të praktikoja. Kjo ishte pjesa më e vështirë pasi për degën e neurokirurgjisë ka një konkurrencë shumë të madhe me studentë që mbarojnë në shkollat më të mira të Amerikës dhe si një i huaj ishte një mision pothuaj pamundur. Mbaj mend që fillova të intervistoja dhe ndërmjet aplikantëve të tjerë isha i vetmi huaj dhe të gjithë ishin amerikanë. Dhe ndonjëherë nuk ishte çudi ta shikoja emrin e shkollës time të shkruar gabim, sepse nuk e njihnin, apo të merja pyetje të tilla si ndihesh kur ti aplikon or kandidon me ne që vim nga shkollat më të mira të Amerikës dhe ti që vjen nga një vend i vogël. Kjo më tregonte vështirësitë që hap pas hapi unë duhet të kaloja për të arritur atje ku duhet isha. Në fillim punova si një mjek i huaj në Boston University duke bërë një fellowship në neurokirurgji. Ishte një gëzim i paparë kur fillova që të futesha prapë në sallën e operacionit. Pasi bëra 4 vjet eksperiencë, ndërkohë që kërkoja një pozicion për të bërë specializant dhe për të mbaruar trajnimin në Amerikë, më në fund arrita të merja një pozicion në State University of New York, në Upstate, dhe kalova gjithë pjesën e specializimit për 7 vjet në këtë universitet. Pas diplomimit, gjërat u thjeshtuan, filluan oferta dhe kërkesa për të pasur një punë si neurokirurg në spitalet ndryshme të Amerikës. Ndërmjet ofertave, mora një ofertë nga spitali i Jeffersonit, ishte vendi ku unë kisha shkuar për herë të parë, për të parë një eksperiencë amerikane. Shkova në intervistë me idenë për t'i treguar që unë jam ideali që erdhi në fillim para 13 vjetësh dhe tani jam një neurokirurg i trajnuar në Amerikë. Shkoj në atë intervistë dhe askush nuk më njohë, sepse tashmë vitet kishin kaluar dhe ishin ndryshuar shumë gjëra, mbase dhe ata nuk mbani mend të gjithë mjekët e huaj që vinë për të marrë eksperiencën Jefferson. Unë fitova pozicionin atje si neurokirurg dhe asistent profesor dhe tashmë jam në këtë spital ku jam shumë i lumtur dhe krenar të jem pjesë e një stafi që është i njohur jo vetëm në Amerikë, por në mbar botën. Pasi u bashkova stafit të neurokirurgëve të Jeffersonit, fillova punë. Operacioni i parë, çuditërisht, për ironinë e fatit, ishte në të njëjtën sallë operatore, dhe Jeffersoni ka mbase mbi 50 salla operatore, ishte në të njëjtën sallë që ishte
kur unë 13 vite më parë, si një mjek i huaj me shumë drojtje, shikoja operacionet që bënin mjekët Amerikanë. Ishte një operacion me një pacient zgjuar, ishte një tumor në kokë, kisha asistentin tim, futem në salë dhe në atë moment shikoj veten time 13 vjetë për para dhe vëndin ku unë ulesha për të observuar dhe për të vrojtuar mjekët Amerikanë. Jo vetëm aq, një nga kolegët e mi tashmë vjen në salë thjesht për të parë pacientin dhe operacionin, dhe në atë moment ndaloj operacionin, i them asistentit të stafit, kthej kokën dhe i them kolegu tim me shaka, në këtë pozicion isha unë 13 vjetë për para, duke vrojtuar se si operoje ti. Dhe i mori me shumë kënaqësi dhe tha agenti, ke bërë një kthes 360 gradë. Aty e kuptova që kisha bërë një rotacion plot të gjendjes time nga ardhja e fillimit deri ku ndodhem tani. Dita ime në punë fillon herët në mëngjes, në orën 7, marr atë që quhet report nga asistentët e mi dhe rezidentët. Më pas shikoj pacientët dhe mbaroj vizitat e mëngjesit dhe shkoj në sallën operatore ku fillojmë operacionet rreth orës 7:30-8. Në varësi të programit, operacionet janë operacionet kokës ose shtyllës kulizore. Ndërmjet operacioneve përpiqem që të mbaroj punët administrative, siç janë emailet, por edhe vizitat që mund t'jenë në përgjysëm gjatë mëngjesit. Më pëlqen puna që bëj, më pëlqen të punoj me stafin tim, kam asistentët, kam rezidentët, më pëlqen dhe pjesa që mësoj neurokirurgët e rinj amerikanë. Familja ime përbëhet nga bashkëshortja ime, e cila është me origjinë nga Korça, shërritur në Amerikë. Kam dy djemë, prindërit jetojnë me mua, dhe kemi një familje të madhe tradicionale. Bashkëshortja ime punon në financë, të dy suportojmë njëri tjetrin. Në shtëpi flasim shqip, fëmijët e mi janë bilingual, që quhet anglisht dhe shqip. Kemi marrë televizionet shqiptare, që dhe ata të mësohen me kulturën, traditën shqiptare dhe me gjuhën shqipe. Televizionet shqiptare dhe paketa shqiptare ndihmojnë mjaftueshëm për fëmijët e mi që të mësojnë shqipen, ta kuptojnë ato dhe ta flasin. Përpiqem të shoh gazetat pothuajse sa herë kam pa kohë lirë, shikoj titujt e gazetave në internet, por edhe nëse harroj një ditë, prindrit e mi shohin lajmet pothuajse çdo ditë dhe më japin informacion sepse kanë qejf që të flasin gjithmonë për Shqipërinë. Shqipërinë vizitoj shpesh, pothuajse çdo vit për një kohë të shkurtër, një javore ose dy javore. Nga Shqipëria më mungon shumë natyra, njerëzit, ushqimi, deti, ajo pjesë e rinisë hershme që kemi lënë atje. Rikthimin në Shqipëri e mendoj më tepër si një suport dhe asistencë për të sjellë atë standard amerikan në mjekësinë shqiptare. Në qoftë se oportunitetet dhe mundësitë hapen për një bashkëpunim, do të isha më së kënaqur që të krijoja një bashkëpunim dhe të jepja ndihmën time për të rritur sado pak standardin. Në Filadelfia ka një komunitet shqiptar shumë të madh. Të gjithë organizohen dhe mblidhen për festa nacionale, siç është festa e flamurit, për vit të ri, madje vijnë këngëtarë shqiptar dhe të gjithë janë të organizuar dhe mblidhen me shumë qejf dhe me shumë dëshirë për të festuar këtë festë. Mendoj se në Shqipëri ka shumë gjëra për të ndryshuar. Çdo vit që vin në Shqipëri shoh ndryshime dhe ndonjëherë kënaqem me atë ecim përpara të njerëzve, të mentalitetit dhe të vitalitetit shqiptar. Ndoshta duke jetuar aty nuk e kupton ose mbytesh nga pesimizmi, por ne që vim nga jashtë e shikojmë që ka forcë dhe vitalitet që çdo kush mund ta përdori për të zhvilluar aftësitë e veta, për të gjetur mënyrat për të krijuar një jetesë më të mirë për veten dhe gjithë së bashku krijojmë një jetesë dhe një kushte më të mira për gjithë bashkësinë e shqiptarëve.